Një muaj pas i qëlloj për vdekje një kamerire në Elbasan ka rënë prangat e policisë e Tiranës. 28 vjeçari Mirjan Dedia u kap nga agjentët policor të komisariatit nr. 1 gjatë operacionit të koduar momenti fundit, pasi ndaj tij gjykata e rrethit e Elbasanit kishte dhënë masën e sigurimit arrest me burg për vrasjen e 23 vjeçares, Agneza Thomaj në 21 tetor të këtij viti. Dedia i dënuar më parë për arrëmbajtje paleje dyshohet se në bashkëpunim me një tjetër person të shpallur tashmë në kërkim policor, qëlloi me armëzjarrin në pjesën e qafës Thomajin, e cila vdiq pak javë më parë në spitalin rajonal të qytetit. Autori i dyshuar u kap në rrugën Luigj Gurakuqi në Tiranë në ambientet e një banese të marrë me qira prej tij. Pas marrjes së informacionit mbi vendodhjen e tij, u morën masat e nevojshme dhe u bën ndërhyrja e duhur dhe në momentin e duhur duke finalizuar me prangosjen e tij. Pas përfundimit të procedurave rutinë, Mirjan Dedia do t'i dërgohet komisariatit të Elbasanit e më pas në vendin e vuajtjes së dënimit.